Në komunën e Tearcës për të 12-ën herë është mbajtur manifestimi Dita e Groshës. Si zakonisht, përgatitja e groshës fillon në orët e hershme të mëngjesit. Për këtë kujdeset kuzhinieri Mirko Gjorgjevski nga Tearca. Ai për televizionin Koha tregon përgatitjen e groshës për 300 persona. Po, naš tetovski grah, ku mogu da kažem da je tetovski. Kjo është groshe jona praj Tetovës, përbërësit i kanë vendosur dhe presin që të zije që më pas të vazhdojmë me përgatitjen. Duhet të rreth 5 orë që të zijet grosha, varet nëse grosha është e freskët, zihet më shpejt. Nëse është më e vjetër, shkon më gjatë zierja. Është një punë e rëndë dhe kërkon shumë përkushtim, thot kuzhinieri Mirko Gjorgjevski. Krahas groshës pjesë e manifestimit të sotëm është edhe përgatitja e halvës tradicionale. Për këtë kujdeset kuzhinieri Adem Aliti nga Tearca. A i thot se edhe përgatitja e halvës gërkon shumë kohë dhe shumë mund. Halva është shumë e vështirë të përgatitish. Se kërkon kohë, duhet kujdesesh për temperaturën e zjarit, se digjet, ose merë shije tidhur. Kur digjet ajo, merë shije tidhur. Një halvë përban, në varet ku si e ban. Për halvë të rësionale bëhet me vaj, me mirë, shetjerë edhe ato përbërsi tjerë, për shemull rrush i thatë, ara, lehti, ato si mbas dëshirës, edhe si mbas mundësive. Është një ambëlsi tradicionale, që përgatitet nuk e di sa kohënët e lashta. Ky manifestim tashmë ka krijuar një traditë të qëndrueshme dhe ofron një mundësi unike për të bashkuar komunitetin përmes trashëgimisë kulturore, duke e kapërtyer barierat ndëretnike dhe promovuar vlerat e rajonit të Pologut dhe më gjërë, thonë organizatorët. Po, ka qenë vështirë, pasi mendoj se pjesa më sfiduese ka qenë pjesa e pandemisë, pra dikun në 2020-ën përshkak pra kushteve të cilat vetë se e dim, u desh edicionin e 10-të ndarim. Mirë po, pas mbarimit pra të asaj periude, vazhduam me realizimin e edicionit të 12, dhe mund, nëse këthemi në histori, mendoj se ngjarja pra për çdo vit ndryshon, mund të themi karakterin e saj të dhënjes së mesazheve në lidhje me mbrojtjen e natyrës, në lidhje me zhvillimin rural, mirë po ajo që është kryesore dhe që ka qenë edhe në fillim, pra mbështetja e fermerve, brendimi groshës si një prodhim, mund të themi vendor, si dhe inicimi aktiviteteve kulturore në zonat rurale, ka qenë si pikë synim, qenë në fillim, mirë po edhe sot e kësaj dite vazhdojnë si qëllim kryesor. Festivali si vjetëm është pjesë e aktiviteteve të organizuara në nivel europian dhe bashkë me mbi 30 organizata nga e gjithë Europa. Do të shënojmë ditët e brezit të gjelbërt europian përmes një panairi, si të sipërmarrësve lokal, ekspozitave shkollore, kinemas rurale, ushqimeve tradicionale, si dhe muzikës e valeve nga kultura të ndryshme. Mbështetës të këtij edicioni është programi europian Best Belt, Shoqata Ekologjike Maqedonase, Korpusi i Paqes dhe platforma Miqtë e Sharit.